E parakaloi, shoferi zbret nga makina dhe godet grua në sy të bashkëshortit të saj. Një konflikt për motive të dobta për pak sa nuk përfundoi me të lënduar në Elbasan. Ngjarja u regjistrua pranë një shkolle nëntëvjeçare në momentin e dërgimit të fëmijëve në shkollë. Sipas burimeve, e gjitha ka ardhur për shkak të një parakalimi me makinë. Një mjet tip golf me ngjyrë gri, i cili drejtohej nga një grua nën shoqërinë e bashkëshortit të saj, pasi ka parakaluar mjetin tip Ford me ngjyrë blu me targa A175TE, drejtuesi i këtij të fundit nuk e ka toleruar këtë veprim. Pasi ka zbritur nga makina për të dërguar fëmijët në shkollë, ka qelluar pa e menduar gruan e mjetit që e parakaloi gjatëecjes. E gjitha është parë nga bashkëshorti i gruas së dhunuar, i cili ka nisur të konfliktojë më njëherë me shtetasin i cili qelloi bashkëshorten e tij. Fatmirësisht aty pranë ka rastisur një patrull policie rrugore e cila nuk ka lejuar për shkallëzimin e konfliktit dhe ka lajmëruar njësinë e specializuar. Me ndërhyrjen e këtyre të fundit u bë shoqërimi në polici personi që goditi gruan. E gjithë kjo skem u pa edhe nga nxënësit e shkollës aty pranë dhe prindrit që i shoqëruan. Në lidhje me këtë rast, policia konfirmon se kemi të bëjmë me një konflikt të çastit për motive të dobta. Sipas Bluve, burri dhunues është shoqëruar në polici dhe vijojnë hetimet për këtë rast.